kur kanë mbetur vetëm 24 orë nga protesta, ambasada amerikane ka bërë thirrje për të mos nxitur dhunën dhe shkatruar pronën publike. Ambasada amerikane thot se qeveria dhe parlamenti aktual i Shqipërisë janë legjitime dhe të njohura ndërkombëtarisht. Një ditë para protestës së opozitës përballë kryeministrisë, ka ardhur reagimi i ambasadës së Shteteve të Bashkuara në Tiranë. Përmes një postimi në faqen zyrtare në Facebook, ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës apelon që të gjithë aktorët të tregojnë vetëpërmbajtje dhe të shmangin dhunën. Ambasada e Shteteve të Bashkuara e konsideron qeverinë dhe parlamentin aktual të Shqipërisë të zgjedhura në mënyrë legjitime, ndërsa për opozitën që doqën mandatet, thotë se ata hoqën dorë nga detyrimet ndaj qytetarëve shqiptar dhe duhet të lejojnë ata që duan të punojnë për të ardhmen e vendit të bëjnë punën e tyre. Pavarësisht se protesta paqësore është një shtyllë themelore e demokracisë, nxitja apo kryerja e veprimeve të dhunshme, përfshirë edhe shkatërimin e pronës publike, janë të palishme. Ne i nxisim të gjithë aktorët e demokracisë shqiptare që të ushtrojnë vetëpërmbajtje në protestën e 16 marsit. Ambasada e Shteteve të Bashkuara i konsideron qeverinë dhe parlamentin aktual të Shqipërisë të zgjedhura në mënyrë legjitime nëpërmjet zgjedhjeve të vitit 2017, të njohura ndërkombëtarisht. Ne vlerësojmë punën e mirë që është bërë në zbatimin e reformës në drejtësi si në Shqipëri, si dhe përparimin në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Ka ende shumë për të bërë, ndërkohë që ata, ish antarët e parlamentit, të cilët vendosën të praktisin mandatet, hoqën dorë nga detyrimet e tyre ndaj qytetarëve shqiptar. Duhet të lejojnë ata që duan të punojnë për të ardhmen e vendit të bëjnë punën e tyre. Ne mbështesim të gjithë ata që vazhdojnë të jenë të përfshirë në procesin demokratik në parlament në mënyrë që Shqipëria të vazhdojë të ecë përpara drejt antarësimit në Bashkimin Evropian.